Këtë këngë duke pritur këngëtarin humoristin Ramadan Erken dhe i thomi mirëmbrama, Ramadan. Mirëmbrama e përshëndetje nga unë, Ramadan Reka. Mirëmbrama dhe mirë se erdhe, i nderuar. Faleminderit, mirë se ju gjeta, si jeni dhe si po kaloni? Mirë, mirë. Si kemi Ramadanin sot? Po mirë, faleminderit, unë gjithmonë jam mirë, kur janë dëgjues të mrekullueshëm, kur e kemi të madhin Gonin që është shtylla dhe legjenda e kombit shqiptar, se jo vetëm e Radio Yje, po kjo është edhe e kombit, sepse bën një punë të palodhshme, një punë që çdokush s'e bën këtë punë, pa e harruar edhe DJ Bunushin, edhe ajo që është e pashtershme, që non stop, domethënë, gjindet pranë dëgjuesve dhe, domethënë, pranë valëve të Radio Yjeve. Shumë e vërtetë, unë përshëndet, mbështet në përshëndetjeve të tua dhe për me çka po flasim për temë pak, Ramadan. Po flasim, s'ka problem. Sa i besoni shoqërisë në mes të Facebookut apo nëpërmjet Facebookut apo nëpërmjet rrjeteve sociale, si dush ta fillojmë? Po kështu, në për shembull, që sa më besojnë ato mu, qaq ju besoj atyne une. Do më thonë, që si ato kanë besim te une, unë atëherë edhe une ja vap besimin dy herë. Ama në qoftë se ato s'kan besim te une, atëherë une o ma hiç s'i besoj, sepse Facebooki nuk është për mi besue. Facebooki është gjaja më e keqe, do më thonë, që është mashtruse, vjedhse, hajdute, të vjedh. He me foto fals aty, me emën fals, edhe ty të knaqet të kesh të bëhe gare, ty ta jep atë lumturinë që i bën nakis ta ka dhënë as familja jote, ai total me ty ti kujtos se ai po më do e po masi, anë tjetrën anë, do me thonë, është vetëm rrejn, mashtrim, të të vjedh, të të nxjerr llafe. Tani, do me thonë, në Facebookin që shë shoh unë, para mendimi jem, që Facebooki është, do me thonë, edhe, do me thonë, shtis, që të shti mu përlau me shish një, në gjatë llafe, bën në ki hiq pa thonë gjatë llafe, do me thonë, Facebooki i ka të në të këqijat, po me dit me përdor, tani kthehet pyetja, me dit me përdor për të mirë Facebookin, Facebooki është shumë më e mirë se çdo gjë, se Facebook, do me thonë, në, e ke pa çdo gjë Facebook, për shembull, i qet, sikur lajmet, sikur ato, me dit me përdor, ki gjëra të mira që i mëson shumë gjëra për Facebookit. Po, si është Facebooku, është sikur ta përdorësh gjithmonë në anën pozitive, nga e mira që the, një nga e keqja, kështu që njeriu do të marrë gjithmonë anën pozitive. Krejt në barrët se qysh e përdor edhe për çka e përdor. Shumë e vërtetë, shumë e vërtetë. Se nuk është puna vetëm ti thushe Facebooki kështu, Facebooki ashtu, mirë po do të mi pa edhe gjanat negative, do të mi pa pozitive, se ku ti këshysh gjanat negative, ma shumë ka negative, se si ka dalë ki Facebooki, do më thonë, kanë rrjedh shumë probleme, shumë familje janë da, kanë lënë shumë fëmijë jetima, do më thonë, ka shkatru shumë gjana. Ata që s'kan ditë me përdor, o që s'kan pas men në krye, se ai që ka men në krye, unë e muna mu tall natë e ditë në Facebook, po me familjen teme kur s'prishna. Shumë e vërtetë, shumë e vërtetë. Familja është gjoja më e shtrenjtë në botë. Unë e thash, sa më respekton ai mu në Facebook, qa që respektoj. Me bo me hinë gjana negative me mu, o ki me thonë njeri ma i prish se ky s'pa në tokë në Facebook, shka s'foli? Ta mbaj kështu asfalt me dy vjet bardha që s'ka fjalë që s'del ka goja ime për gjana të këqija. Ramadan ka shumë respekt për ti, apo na vjen me nej kënga, nej humora, nej? Po me çka dush vimi? Hajde me një humor, ndash këngë, ndash. Hajde tham Facebooku. Sa na mashtron e sa shumë na rren. As një ditë të barë se pash. Shumë rrena e qivia janë tranu pleq edhe fëmija. Pleq e plaka në Facebook të hin. Lloj lloj llafe shkruajnë aty. Njëri tjetrin e mashtrojnë. Ata qeshin, busqeshin dhe vallzojnë. Kur ta vjeç sa vjet i ki, ajo është i vjetër, i ka 72 a 3, po në Facebook thot i kam 17 vjet ty. Ti ndalesh edhe gëzohesh, të mbushet zemra plot dashuri, e gjeta një vajzë të re në Facebook aty. A nuk e di që të ka mashtrue? Ajo është mashkull, fotot femrës ka vnue. Ah, Facebook o faqezi, qysh në ndave, në i prishe jetën ti. Sa shumë njerëz janë nda, sa zemra pas kanë qau, sa fëmijë jetima kanë bet nga ky Facebook i shkret. Unë habit në befasi, kur hin Facebook thot aty, i marr komentet i lexue, as me grues jam të bisedue. Nalet gruja dhe më shiqon, sikur të më kish armik o të më thonë, po qysh një fjalë s'e flet me mue, e me tjerat hallakam të que. Nuk pe di o shokët e mi, na ka prish Facebooki n'kry, na ka prish, na ka tranue, i harron fëmijë edhe grue. Edhe gruja n'tjetrin qosh, diçka livrit, nuk e di çka po pëshpërit, nuk e di me ka o tu shkrue, m'doket edhe ajo tu mashtrue. Këto gjona i ka Fejsbuki, shokë e vllazër po ju tregoj, nashti pak hajgare e poezi pe baj, po të vërteta janë sahi, shumë gra janë nda e burra prej fëmijëve të tij. Prandaj unë po ju këshilloj, fort Fejsbukit mos mi besue, mos i besoni shokët e mi, po çoje jetën me lumturi, me gruan tone e me ata fëmijë që i ki në shpi. Të lumtë goja Ramadan Eka, si gjithmonë, me këngë, me poezi dhe me humoret e tua, i ke të çastit, kështu si je gjithmonë i nderuar nga unë Shpresa Studia numër 2 nga Franca dhe nga stafi Radio Jetë Danimarkë. Shumë faleminderit, Zoti ju shpërbleft, Zoti ju bekoftë për punën, mundin që e bani sepse e bëni një punë shumë të mirë, shumë të lezetshme, kështu në që domethënë gjithmonë jeni pranë dëgjuesve dhe mundoheni me dhënë maksimumin për dëgjues që sa ma mirë t'i argëtojmë, sa ma mirë t'i bashkojmë, sa ma mirë të jemi të lumtur mes veti edhe t'i lajmë ato në përçamjet, rrenat, mashtrimet, po të jemi njerëz origjinal ashtu siç na ka kriju Zoti me emën të vërtet, me foto të vërtet edhe me sjellje të mira edhe reale drejta qysh na ka mësu familja e mos të marrë me sjellje rrenacake me rrejt se Facebooki o kitë rrejna të mashtron të rrejn e na mos të bëhemi njerëz të Facebookit po të bëhemi njerëz ashtu siç na ka kriju Zoti. Shumë, shumë respekt Ramadan Eka për gjithmonë që je këtu pranë neve, pranë Radio Jetë Danimarkë. Faleminderit, Zoti ju bekoft e natën e mirë. Natën e mirë, gjithashtu edhe ti kalosh një natë mirë pranë neve, pranë Radio Jetë Danimarkë. Pra të dashur dëgjues, ishim me humoristin, këngëtarin dhe Ramadan Rekën, që është gjithmonë këtu pranë neve, pranë Radio Jetë Danimarkë.